Ja pra miq, ajo që nuk duhet kishte ndodhur, ndodhi. Riksi u kap në flagrancë nga Laura me duart në thes, ose më sakt, dikush tjetër kishte duart në thesin e tij, ose më sakt, dikush tjetër kishte duart në kurrizin e tij, dhe kjo ishte Eva, kolegja e zyrës. E do ishte pikrisht ajo që do sillte krisjen e madhe në lidhjen e protagonistëve tan. Jo. Kjo nuk është krisja. Kjo është thyrje, me thyrje, thyrje. O, a i që e single? Ha? Do me thënë di tani e single? Jo, do me thënë që tani është e thyrje. E mira ime është që unë, për shumbull, jam shumë njëri i qetë. Se unë shumë i qetësi cilën. O, me më gjerë për asilë, jo, do me thënë, ka që shetë sa je ti, ne të kemi zili. Qafsh ti për qëtësin që kemë. Ama nuk gotë, unë e kapën flagrante dhe prap isha shumë e qetë, a isha qetë. Si tani, o? Pa. O po ke shumë si tani, a ove? Jo, ishte. Ishte mi sa ne aty ishim e pa. Po dojë, po deshë, punë madhe. Po me po, sa tjerë ka si a i? Po pra. U se vrit me njen. Ga dhe më të mirë sa i. U se vrit si hatë të dyja bashkë. Janë shumë mira. Në bëpshin mirë. Ai momenti kur vuri duart qafë edhe më shtrëngonte fort, ai ishte më i tmerrshëm. Rix, ajo mendon që të ka kapur në flagrant? Po që flagrant, mërë, që flagrant? Unë e kisha kurrizin copë nga masazhi që më kishte bërë Laura me peshqirë të lagut. Eko, prap, masaja! O, kjo është hapi dytë, zemër, the second step! Oha, do këtë paska të hap dytë, po mirë, ato vajzat ku janë ato? O, dashke dhe vajzat, s'pëlqeu dora ime, do me... Jo, thëmë drejta me kishtë sa për dytë, unë! Aha, shumë mirë, ke, po tani kjo është një shkriftim i tjetër, i natyrës tjetër. Dhe isha komplet i ngrirë! Po, ma the 100 herë të gjë. Edhe Eva, po të masajonte me raki, sepse kishe qafën kesh, apo jo? Po. Aja! Edhe... Pira ki në zyraj! Një kujtojt ku doli me ne? Si s'kujtojt? A me zi këthe unë një gotë! Ha, mu zë prek! Po si s'na kujtojt sa i me si po i bënd edhe buzët për foto? O, po normal sa i buzët i ruan për Evën. Evën që kam zyrë. Mirë, po... E... Ma në shëndorën... Krami, ha. Se kujtova se kisha akoma ato në dorë. Krëmi. Dorë në rinjë. Hammer, nërë, e meritoj unë të katan disem kështu? Po të betojnë që ishte era e parë që Eva më prekte me dorë. Ama misioni sa ishte mision fistim. Ishte mision humanitarë. Po, Rix, fajne ke vetëve. Se nuk i the një njeri u tjetër që të të bënde masaj, po i the Evës. E ku t'i thoje? Ku t'i thoje? Shoku të mua të më thoje. Ha? Vlaçko, më mirë jo, ullu aty të tutëm. Si të duash? Shiko, Laura, duhet i marim qërat me qëtësi. E kam fjallin më, mërë më qëtë, e kuptu se së... Pa, kush nuk për i mërë me qëtësi qërat? Ja, futa për... Pa? Jo, asë... Më unë jam shumë qëtë! U po të thëmë, kam 26 ore, 25 minuta, 3 sekonda që jam zënë me të dhe jam shumë qëtë! Gjo, nuk kam asë lojë në ati fare, ma di kjo qëtësi... Karakterizon? Po. Më unë uroj jetë shumë të lumë të ratim atë Evën, shumë! Me ideali shala! Edhe kjo qëtësia ime është si punë bekimi. Bekim, kalofshin një mirë, jetë lumë të rpachin, plasi mua! Fare, mi jam shumë efton dhe i këti fakti! Nuk e dim se janë duha!
Unë jam për nginës mi! Jo e ke marrë shet. Ta mirënim dhe ne si ty? Do ishim të bekuara, do ishim. Ajo, nuk më përgjigjet ma. S'të përgjigjet ma? Shumë i ditë mos u përgjigj ma asë. Kështu do bëjë, nuk do t'i përgjigje ma. Vetëm se ka një problem. Ha. Pra që kohë sa s'më merë, unë s'kam se t'i përgjigjem. Qartë. E di e ti që këta celularët e rinë kanë një opcion që quhet blok? Blok? Jo. Dhe ajo, mua m'ka bërë blok! S'më thua. Po. Edhe kam bërë blok. Bravo, shumë mirë ke bërë. Edhe s'më ka marrë farë asje. Si i ke bërë blok? Si i kam bërë blok? Po nga e di që s'ka marrë pra? Do me thënë, nga e di që s'ka marrë kur i ke bërë blok? Ha, se dhe kjo nga truin qik, ha? Po kjo me unë kam bërë blok, pas e bërë që blok. Ah. Herë pas e re. Pas e blokoj nga inati. Pa, ma se, po janë... Jam shumë e qetë, më thënë, ama zoti më mbajt këtë qetësi, dhe më thënë se gjithë këtë... Po, po. Të rujt mend të kokës taj. Jo, po mend të kokës unë i kam regu, po, jam shumë e qetë. Tukesh. Thjesht, sa shko ka kastraveti me këtë qetësin. Nartë, duhet të vidi qka. E vërtet. Hathe Eriks, dëgjo. Duhet të japësh kohë. Vajzave duhet të japësh gjithmonë kohë. Nuk e kuptoj si e zëvëndi njëra, i duhet ishte këtu mi, duhet ishte këtu që ta kuptonte që unë jam shumë e nerva. Ti qo, në base po t'jep kohë. Qa flet mi, qa flet, kush i ka thëm këtyre meshkëve njërë që gosat kërkojnë kohë mi, kush i ka thëm këtyre? Po pra, një s'kini kohë... Kohë t'ash jam atë t'ash unë, ja, ja, e, duhet ishte këtu pra. Normale, normale mi shpirti, a i duhet ishte këtu që ti, a i t'kërkonde të t'friste ty, dhe a i ta kuptote që ti s'do t'i flasësh ma. Po pra, zve po, kuptoj a i. Po si do bëj, kur do t'a bëj të vështirë, no? Me o, zoti madhë, jam ma qetë, sa? Sa? Kam shumë urin. Kape, edhe haje. Orix, po ta mendosh, e di kush është e mira e gjithë kësa historie? Ja, për shumë, Lara nuk i bëri asë gjë e Evës. Si bënde, për shumë? Qa ti bënde, po ja, për shumë, ta bënde edhe Evën për qafore. Jo, jo? Ajo, nuk ka asgjë me Evën ajo, nuk e ka as paginat Evën. E di, me ty e ka ajo, me ty. Me mua e ka, me mua. Me jo, Evën, absolutisht, jo, me Evën nuk ka asgjë. Po mi. Mol? Jo, jo. Mol mi. Jo, mol nuk ka anë. Mua, mola më kujton Adamin, Adamin kujton Evën edhe molës du të shumë sy. O, zotë sa e shetë që je. Shumë. E di qke? Maj, maj, pak mund. Urdro. Haj. Si djemët, si vajzat, atëherë ju futun punës, si që ndodhë në gjdo zënje. E qfar punese? Gjersa më në fund, Riksi ndërmori hapin e parë konkret ndaj Laurës. Një hap të thjesht, por kuptim plot. Hapur është. Erdhëm ne. Hame. Hame. Në i gjojë reja me nga Rikse? Kemi një gjë të re. Hame. Në soj lulla. Wow. Shëshë Rikse, romantik. Po ku i këtë shofën? Shëfini një gjë. E pa më vetë, s'ka në më. Pa, s'ka anglezët, ta. Si është pinë të ndë? Do t'i? Më të stanë fe, u i ke lullet. Po i pini. Që është kjo mi? Po pse mi? Po ja me pasohë një buqet lullet dhe unë e bërë qaj të rëndafili. Limonat të rëndafili. Vetëm lullet të dhe?
Jo, më soli dhe një tullumbat. Po, tullumbat në zemra, ke po tost? E, na jep të ham dhe atë. Jo. E mërë në telefon që ta dëgjon të zhurmën me të cilën për plasa, pau, tullumbat si. Atë Riksi e kuptoj që duaj një tjetër ndihmë. Më duhet ndihma jote. Na duhet ndihma jote, Pia. Tani, ajo mi plasi tullumbacet dhe lulet, mi plasin vesh, do më thonë më mori për të treguar që do të mi plasin vesh. Prandaj, dashur, më duhet ndihma jote. Qëfar do që të bëjë? Do që shkuj të flas? Për ty ka që do shumë plak? Rofsh. Jo. Më mirë ti mos të flasish fare. Ti duhet bësh atë që ti bësh më mirë. Ti që bën më mirë, Pia. Do që shkuj të bërtas, ti fus frikën. Jo, kështu si. Është më mirë të këndosh, një serenadë, thë. Serenadë, sa bukur. Rix! Kam një mendim. Me qenë se të ka është blokuar Laura. Pse nuk jam bënë serenadë në telefonë? Do ishte shumë bukur. Telefon, ta dëgjoj nga telefonë. Po që se ke kishti? Jo. A, si thua, Pia? Super. Telefonin? Gati. Pia gitarën vlak? Gati. Jo, prit! Qa, do këndosh njerë? I, merë frëm. Mora! Mori! Qeso, ke maestron tu, kam repertorun. Qa ka më plak? Qa ishte kjo? Qa ishte kjo mërë shok? Pse më kjo është kom që t'ngren kom? Pastaj, është kom që t'rgoj që ti e burë i këtu. No, që kom që e burë. Po që burë? Për serenat duke ty kjo? Burë! Pse më kjo është kom vyllë pastaj? Se pe sa bukë kapat notën me shtatë plak, por i në ka! Jo, mërë shok. Ja, më ka bërë blok? Pas ka bërë blok më pjenë. Për shiko, duam serenatat bukra. E gjeta! Rix! Ha? Shiko, me që t'ka bërë blok të telefonin. Po s'ku t'ja bën atë serenatën të telefonin shtëpis. Po, gjeti. Po përqen. Hajde. Vedëm, unë do t'i bje numër shtëpis. Të lutëm shumë, jo këngë me Krena, me Jakupna, me Gjaferra, nuk e t'jumë, qafsh mund të du fort. Leta një është maestra, jo. A kemi gjo më në gjero, vla. Ja maestro, që të so, kam repertor. Ka repertor e vërtet. Tani, unë për i bje numrit shpis. Dhe gjove zë femre, 1, 2, 3, esë, shka për derë dhe talenti. Shka për derë dhe pa. Gjera është. Lermoni, usu përkas juve, lermoni, të përja të që dua, se ajo që dua, është jeta ime dhe më përket vetëm mu. Alo? Si? Ti u lem me juve? Po pse më Laura i të do? Si Laura i mami Laurës? Okej, po ju lem. Si ishte ajo? Si ishte! Që nga bërë më Pierre? Pierre më tu! O Pierre, për që bërë më? O Pierre! Për që ishte kjo më Pierre? Po nuk ishte ajo më që më. Po mi më e morë veshë që si ishte ajo, ishte mami vetë. Po mi, ty këngë për serenatë të duke kjo. Po pse ma ajo është i këngë që të regonë që kaj probleme dhe zhjithë kjo. O Pierre, vla, unë nuk du këngë të tila ku ka probleme dhe të regonë që i zhjithë unë. Po pra. Nuk është kjo momenti, Pierre. Se ka momenti në kjo tani, do me thënë. O, Rix. Ha? Ksara dhe e gjeta. Po si kur ti bjem Sarës ose Ninës në telefon, dhe t'ja bëjmë atje serenatën, sa to bashkë një... O, ide e bukur! Gjetje! Kam shok, bravo! Trejer, gjetje! Tani, për para se ti bje, dua di, qëfar konge do më këndosh Pierre tash? Rri, shumë i qetë. Jam, maestro. Okej. Qetë, maestro. Maestro, i qetë, e kam këndë këse. Unë, po i bje, të lutëm, a? O, sot. Ja. Okej.
Alo? Nina? Me ty është Laura? Po të lutem, ma kalo pak. Të lutem. Po shiko, të lutem. Po të lutem, moj. Moj blondin me sytë e zi, e me pust moj si qërshi, e a berin të ta ma. Moj se më. Qa bon më dha? Po që bon më? Qa bon më? Alo, alo, alo. Alo, Eva? Jo, e, e, po, jo, shiko, se është një që ure, po e dim që si ka flok. Po, i ka lyre kote fundit që... E, është për diçka tjetër se i ka lyre. E nga kote kiri që e përjet. E, është një shoku jo, një nga tres e fogë, a ku pëtë... Po, pire, që ka për shumë që bërë? Që na bërë, më fa. Më bërë dhe mua për qafore, më pire. Po, Lara, kjo është bruna, më pur. Kështu që, kjo puntat përfundon sërisht me pyetjen, çfarë do të ndodhë me Riksit dhe Laurës? Prisni puntatën e ardhshme.